për shëndetje, do të vazhdojmë me temën e biologjisë djetë, nivellet e organizimit të organizmave shtazor. Ne theksuam në temën e kaluar që gjalesat mund të ndanim në dy grupe kryesore përsa i përket numrit të qelizave që ato kam. Në një qelizor, që i pam në temën e kaluar, dhe shumë qelizor. Organizmat shumë qelizor, ku bëjmë pjesë gjalesat shtazore dhe bimore. Kanë qeliza të specializuara, ndryshe nga një qelizorët, ku qelizat nuk janë të specializuara, por kryen të gjitha funksionet jetësore të një organizmi, të gjalesat shumë qelizore, qelizat janë të specializuara. Qarë do të thotë, Do me thënë që kryen një funksion të përcaktuar dhe t'japim shëmbuj qeliza shë të specializuara në gjalesat shtazore dhe në gjalesat bimore. Unë kam renditur disa, qeliza muskulore është një qeliz e specializuar, sepse ndimon në të kurje në muskujve për mes të cilave ne realizojmë lëvizje në trupit. Edhe kafshët një kohësisht, qeliza e gjakut mund të jetë qeliz e kuqe e gjakut, që ka për funksion të transportoj oksigenin në të gjitha pjesët e trupit, mund të jetë dhe qeliz e bardhe e gjakut, që ka funksion të nëmbroj nga mikrogjalesat patogene. Qeliza nervore është ndryshe quet neuron dhe ka si funksion të kap nëzitjet nervore dhe ti transmitoj ato në të gjithë organizmin. Po, rendita disa nga qelizat e specializuara, por ka dhe shumë të tjera që ju i keni në tekstin tuaj dhe të shpjeguara shumir. Qeliza e gjethes kalem të kbimët, edhe qelizat e gjethes janë të specializuara, disa prej tyre kapin dritën djelore për të kryer fotosintezën, disa të tjera përmbajnë lëndushqimore, disa të tjera për cilin ujnë dhe kriprat minerale në përgjith bimën. Qelizat e rënjës janë të përshtatura që të kapin të përthithin me osmoz ujnë nga toka dhe të afusin në brëndësi të bimës. Po ashtu, në rënjë ka edhe qeliza, si që janë qelizat e kësilemës, të cilat për cilin për në kërcel, pastaj dhe në gjethe, ujnë dhe bashme të dhe kriprat minerale. Qelizat e rënjës janë të përshtatura edhe për të përthithur jonet e ndryshme me anën e të cilave, bima mund të prodhoj jo vetëm glukozën, por edhe proteinat, yndyrnat dhe lëndë të tjera që i duen asaj për të plotësuar nevojat e saj. Atëhere shikojmë që nivellet e organizimit, pra të ndërtimit të organizmeve shtazor, nivelli bazë që nka qelizat. Qelizat janë nivelli parë më i ullët i organizimit ose i ndërtimit të gjdo loj gjallese, bimore apo shtazore. Po nivelli më i lartë se qelizat janë indet. Qëfar janë indet? A mund të themi me përkufizim? Indet janë një grup qelizash të njashme nga forma, ndërtimi dhe funksioni. Pra një grup qelizash që, që kanë njashmëri në formë, në ndërtim dhe që krye një funksion të caktuar, formojnë indin, një nivel mëj lartë se qeliza. Indet mund të jenë indështazore, në gjadhesa shtazore, dhe inde bimore të kbimotë letë përmëndim disa inde më kryesore të gjalesave shtazore. Indi epitelial, indi muskular, indi lidhor dhe indi nervor. Katër indet më kryesore shtazore. Qëfar roli kanë këto inde? Letë përmëndim rolin e tyre. Indi epitelial, vesh gjithë trupin e gjalesave shtazore. Quet indi mbulues, tek njeriu përfajsohet nga lëkura, që vesh është organi me si përfajqe më të madhe trupit ton, që vesh gjithë si përfajqe në trupit ton. Pra pas karol mbrojtës, indi epitelial, indi muskular, edhe ky, për kurjeve të qelizave muskulore, ndimon në lëvizjen e kafshëve dhe të njëriut. Indi lidhor, ka dhe ky rolin e ti, vetë emri të regon, lidhor, lith organet mi distyre, bush hapsirat e trupit dhe mund të japi mi shëmbu. Ligamentet janë fije të indit lidhor që lidhin kockat me njëra tjetërën. Ose tendinet janë fije të indit lidhor që lidhin kockat me muskujt. Pra lidh kanë organe me njëri tjetërin. Indi nervorë është indi që ndërtohet nga neuronet, nga qelizat nervore dhe që përbëhet nga organet që janë truri dhe palca kurizore së bashku me nervat që dalin prej tyre. Indi nervor ka si funksion të kap nëzitjet nervore dhe t'i përcila to në gjithë organizmin. Nëzitjet s'janë gjithë tjetër, veç se ndryshime që ndodhin në pjesën e jashme apo të brëndshme të organizmit. Po për bimët, indet bimore ne do përmëndim më kryesoret. Epiderma. Epi është er sipër. Derma quhet lëkurë. Atere në mënyrë figurative do thoshim lëkura e bimës. Pra ajo pjesë që vesh bimën, e mbulon bimën nga rënja në kërcelë dhe në gjithë. Pra Karol mbrojtës e mbron bimën e edhe nga dehidratimi, por fakti që që Elizat e epidermës nuk kanë kloroplaste, bën të mundur në gjethë që të depërtoj rezit e djelit në thelësi të gjethës në indin e saj, tjetër që është parenkima për të kryer sa më shumë fotosintez. Epiderma e rënjës formon zgjatime të cilat quen qime rënjore ose qime thise, të cilat rrisin si përfaqen për thise të ujt dhe kriprave minerale nga rënja. Epiderma e gjethes formon dhe kjo zgjatime të cilat quen qimet epidermike të gjethes në formën e një pushi që e mbron gjethen nga dehidratimi. Përveç epidermës që është indi i mbulimit ke gjethja, ka bima ka dhe indin e parenkimës, që ky futet që e ndryshe indi i thelosis, sepse mbush gjithë brëndësin e bimës, gjithë pjesën që ndodhet midis epidermës, që është trejsa e jashtme dhe kësilejmës dhe flojemës që zakonisht është në qëndër të rënjës dhe të kërcelit. Kështu që parenkima ka rolin e saj, sepse ajo përmbanë lëndushqimore, rezervë, kokrami, doni, rezerva ujore, të cilat e ndimojnë bimën për të mbajtu këto rezerva në raste kushtesh të papërshtatshme. Pra parenkima është indi i thelosis, ndërsa indi tjetër më në thelosi të bimës është indi përques ose transportues që quet ksilema dhe floema. Duhet të dim që indet bimore vendose në formë rathës bashkë qëndror. Do me thë në rethin e jashtëm është epiderma, indi i mbulimit, nën në të vjen parenkima, indi i thelësis, po ka edhe të tjera indi të parenkimës të thelësis që ju do t'i mësoni në nivellet më të larta, dhe më në qëndër është ksilema dhe floema që është indi përques ose transportues. Ksilema ndryshon nga floema sepse kësi lema transporton ujnë dhe kriprat minerale të kbima nga rënja, në kërcel dhe në gjethe. Ndërsa floema është përbëhet nga gypat që për cilin limfën e përpunuar, që është lënda organike nga gjithja ku ajo prodhohet për në kërcel dhe në rënjë. Kësilema transporton ujnë dhe kriprat minerale, që që e ndryshe limfa e pa përpunuar dhe kjo lëviz vetëm në një drejtim, nga rënja në kërcel në gjete, dërsa floema që transporton limfën e përpunuar lëndën organike mund të lëviz në të gjitha drejtimet, nga gjithja në kërcel në rënj dhe anasiltas. Atëherë, Nivelli dytë pra i organizimit të gjalesave që në kanë indet, I pari ishin qelizat, nivelli bazë, me i thjeshtë, pas taj vinë indet, që ndajshin në inde shtazore dhe inde bimore, dhe nivelli me i lartë se indet janë organet. Qar janë organet? Si mund t'i përkufizojmë ato? Organet janë në grup indesht të ndryshme, që bashkërendojnë punën për të kryer një funksion të caktuar. Mund të japim shëmbëj organesh ne, që kemi në trupin ton? Po, kemi shumë. Për shëmbu, mund të jetë organ zemra. Zemra jon, përbëhet nga disa inde, indi muskular, indi nervor, indi lidhor. Kemi zorën, zora e holë, që përbëhet nga indi muskular i lëmuar, përbëhet nga indi lidhor, që e, e veshatë nga indi e endotelial që është në si përfaqe në brëndësi të zorës, por kemi dhe shumë organet të tjera në trupin tonë që ndërtojnë nga loje të ndryshme të indeve. Po tek bimet, a ka bima organe? Po, organet kryesore të bimës janë rënja, kërceli dhe gjetja, që janë organet të përhershme, por bima mund këtë dhe lullet, frytet dhe farat që nuk janë të përheshëm të këbima. Edhe gjetja, që është një nga organet më të rëndësishme të bimës, ka edhe kjo indet e veta që ndërtojt nga indet. Indin e epidermës, ka indin e parenkimës që si ne përmëndëm, përmbang si dhe floemën në tufat përquese të saj. Nivelli mëj lartë se organet janë sistemet e organeve. Pra si mund t'i përkufizojmë sistemet e organeve, një bashkësi organesh të ndryshme që bashkërendojnë punën për të kryer një funksion të caktuar. A kemi sisteme organesh në gjalesat shtazore? Po, unë kam renditur disa. Sistemi i qarkullimit të gjakut. Nga qëfar organesh përbëhet, kush është organi kryesor i qarkullimit të gjakut në trupin ton, zemra. Përveç zemrës, janë dhe enët e gjakut, arterjet, kapilarët, dërko kemi sistemi nervor, që dhe ky përbëhet nga organe që ishin truri, palca e kurizit, kemi edhe sistemet të tjera, sistemin ekskretues, i cili në zirë jashtë lëndët e dëmshme që kryohen gjatë metabolizmit, edhe kësë sistem ka organet që e ndërtojnë, si që janë veshkat në trupin tonë, ureteret që përcjelin urinën, shikza e urinës, gjithashtu kemi dhe sistemin tretës që është i përbër nga organet tona, që është stomaku, zora e holë, zora e trash, mëlqia, pankreasi dhe mund edhe sistemi riprodhues që ne nuk e kemi cilsuar këtu që dha i ka organet e ti të këfemrat përbëhet nga vezoret ndërsa të këmeshkujt përbëhet nga testikujt pra si që shikojm edhe sistemi të organeve ndërtohen nga shumë organe ndërsa nivelli më i lartë i të gjithë gjalesave është Organizmi organismi është të rësia e sistemeve të organeve të cilat funksionojnë dhe bashkërendojnë punën midis tyre. Pra nivellet e organizimit të organizmave shtazorë që në kanë nivelli bazë, qelizat. Nivelli më i lartë se qelizat, indet. Nivelli më i lartë se indet, organet. Nivelli më i lartë se organet, sistemet e organeve dhe nivelli përfundimtarë, është organizmi ynë, që bashkrendon si një trup i vetëm. Të gjitha këto që ne përmëndëm, e, për bashkërendojnë punën, për të kryer sa më mirë funksionet jetësore të një organizmi shtazor apo dhe bimor. Për këtë tem, do t'ju caktoj një detyr. Detyra është, tregoni nëse bëjnë pjesë në inde, organe, apo sisteme organesh këto terma. Stomaku, arterjet, kapilarët e gjakut, bulbi i qepës. Besoj se me një urit që ju keni në lidhje me nivellet e organizimit të gjalesave shtazore dhe bimore, do të jeni në gjëndje që t'i gjeni sakt për gjigjet e këti ushtrimi që unë ja u caktova si dhe tyrë. Miru pafshim.